Fëmijëve të pullumetës u rrezikohet jeta në qeli, i shefi burgut Peqinit bën deklarat në fort, duhet të mbahen larg të dënuarve të tjerë. Ai tha se fëmijët nuk duhet të arrestoheshin, por duhet të monitoroheshin ose provokoheshin nga policia në mënyrë që të zbulohej edhe komunikimi që ata do të kishin me njëri tjetrin për deklaratat dhe mbrojtjen që do t'i bënin vetes, duke i mbajtur nën përgjim. Mund të zbulonin kush është autori përmes diskutimeve. Ata do të diskutonin mbi mbrojtjen që do të bënin, mbi autorin që do i linin fajin dhe si do të maskoheshin, u shpreh ai duke folur në një emision. I pyetur nëse fëmijët të cilët ndodhen në paraburgim rrezikojnë nga ndonjë hakmarrje, ai tha se mirë do të ishte që policia t'i mbante në ambientet veçanta dhe në distancë nga të burgosurit e tjerë. Nuk përjashtohet mundësia që dikush nga të burgosurit e tjerë të ndërmarrë ndonjë akt dhune apo edhe mëtej kundër këtyre personave. Të paraburgosur apo burgosur me një problematik të tillë duhet bërë një trajtim veçmas dhe mbajtje kufizuar në kontakte me të burgosurit e tjerë, u shprehi.